Skok to fajveš da fina, kuna dute dina. Čo nebudem šiša? Veš da fina, kuna dute dina. Čekin makan me na müt od spis. Muša, alo. Skok to fajveš da fina, čo nebudem dute dina. Čekin nam da. Kje je tu evo, da skok tu fajve ta fina, kona tu dedina. Skok tu fajve za fina. Kuši se me je fina. Dhe, hello, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-ës. Kjo është ta një video nga asë tu, shumë rallë ma shë një burën, amo kjo video është diçka që s'kene po diri të ashtë të unë. E kemi bli shishën, kështu që halja se kemi qilë. Vetëm doshta, e di që kam u konë shumë video i shkurt, amo vetëm doshta ta qilëm bashkë dhe ta këshyrem afodimin drejqë bashkë, ma se një a kemi ndrejqë me një kofë. Kështu që ma shumë burë jam ka u marrë me ta, amo une vetëm kam u bo video. Let's go! Ajde, let's go! Kjo është kesja. Ku e kemi e blej, nuk kemi nevoj me të regu. E kemi pagu kret bashkë me gocat. Gocat e kemi marrë një kilo, një paketa, nuk e di që shritën. Dhe e kemi pagu kret 51 euro që e gocat. O, sa të rëmë në konë kanë. Tada! Në lënë herë. Hajde, të është të kësimë shishëm. Në diqka e vullë, të nuk është kërë shishë. Ja, këtaj. Shkojnë. Gërshantë, plis. Kemi lisë gërshantë, lajsë. Bjeja, lajsë gërshantë. Lajsë. Hajde. A dhe të të kohë që për login. Në e bëmë bëmë. Shkali. Hajde. Ju, skoka, wow, wow, fërën gjyre. Mërë vetë parë qëta? Qëta mërë, që po më dhe? Dhe që dhe ta? Dhe që dhe ta? Që po nga një? Sa mi e paska? A bëtën di që ta? Dhe me kërësi. Dhe që dhe. Wow, sa bukë koka. Ta da, kjo pjesë një këtë pjesë, pësaj që krejtë dhe në që qitët ujë. A dhe mu shpil në ujë? Ta është ta më rogu e kështë të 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 të. Tani, pjesa dytë. Kjo dhe kjo? Që ka më në po? Kjo është që të më po? Jo, kjo që e në lujë kështë të poshtë. Po dhe, a më kemë gjitët me të të anë? Po, boja në ha. Skok të fajve shda fina, kuna dytë e dina. Që në bëm shisha? A, sa të rëmë? Mishtër je. Normal. Wow, nice, po ku gjithë përshënë jo. Ama që kërë në gjyre, po më përqenë. Që kërë në biqasta. A të mësë duhet me leqë të një? Okej, edhe këta e kemi ljo se nuk e di une. Ma mirë me ljo se mos me ljo. Po, që ka koka që të pak e do më tune. Ja. A ma i qa? Ka dalë në herë, veç pak. Ka dalë edhe në stop e thën? Jo, jo. Kje përshije? Ta më shumë ujë që ta? A, di qka s'kejnë? Ha. Pipa? Jo, mërë kësi... Ja, kësë sezonë. Allo minë s'ka folja, anë në bashkë.
Se pa folja pëshës jenë ato. Dhe shka ato më ngujtë të Alban. Më ngujnë ato... Kuqit e ngocat. Po. Ku kemi kisën? Pa së jenë ato, s'ki, s'ki asë. Dhe kemi qitë që ta shirë. A, folja dhe ngocat nëse në folje. I to, i to. Sa do këmë qyrë një në caba. E kemi një ata mushi uj? Qekaj. Najte. Shtim një dhe një ata shë dhe ku... Ko... Dhe ku e ko këtë sen. Aha, okej, okay, hike. Hike një. Hike, hike se e kapa. Ajde. Pojtë bë një. Ta shë njëse që shimi ullë rafsh. Si në dhë miqe. A më pëjtë të në vevijave së përshë dhe ku ka ullë. Pojtë pak. Bëllë, në. Pa ko, Alban. Pojtë të qyri. Si të pasë të. Moshe, moshe. Sko këtu, Tu faj veç da fina. Kuna dytë e dina, që kanë me në mytë, o të shpisë. Jo, Belban shumë pako. Më shumë falem, sa ujtë benzinka. Vëtë në litër. Po që... Vëtë? Në dhejnë të shpisë, ta shkene me pak ujtë të litër. Kërë të në vjenë ujtë. Po ma shë shumë. Sko këtu faj veç da fina. Puna dytë e vina, qeken ma kanë me në mytë, o të shpisë. Mosh e halo. Mosh? Sa ujtë në qika e. Mosh e, mosh e diqëta. Jo be. Po po qëra ku të konë vijin. Një litë. Ajde da pak bol. Hajta shpërve. Sa të dukësh. Mëso shumë. Ajta. O jo, jo, kjo zbë me hike të kuj. Ajde, ma fejtë. Kako jazna. A s'kemi e ferigi ta? Ka ku është ndohë, që di? Po, më sem të prej që ka. Edhe... Plinin zë me pas. Për gaca. Shta? Ka ka? Jo, bre. O, nëse nuk e në... Alba, nuk e në, ja. Shta bërhin? Duti. Ko këtu faj veç da fina, që në duhet, jo du të dina, që kena më nda, kjo jetu e po, do t'i se lafe, lafe, lidje ka që e pat, ama, qëta, thank you, a, a ke kjo arbet, ovako, unë mendoj që gumica do t'mo hek krejt, jo, bre, që, që, shkej të bodash, Aha, po. Bravo. Ja thuka pak. Wallahi billahi. A dhe shka kemi vit atë në më atash. Shka kemi vit unë. Plin. Më shku në gjithë të më shtu. Plinin me marë, edhe letin më shku me lypë. Shien e kemi, është të shie Gjermone. E bëstonit. E, pa e ka një folje kjo mrema. Pa thua? Ka da e zero. Sko këtu faj veç da të par papuqe ku moth. Kam i din të kujtë jenë. Oh, sa pak rëndësat e botës. 200 gramë s'ka. Sa pak, për që vërin të në kjo. Bash i kisha moth dhe lojtë. Ato që ishën bështë të s'ka dërtë? Po që të s'ka lirë. Hajë shka me ata. Plinin e? Plinin. Shonë një herë. A që më poshtë e nëjtë? Jo, vëse përna vjenë bombo. Ko është me vje, e cë për e i po zorën, ta shë ata ditë vinë ditë, si janë kërkonë. A shkonë të poshtë? Shka prejtë me dorë, dhe. Shta i ma vezë, kjo më dorë qitët. Si që ju thash, shia Gjermone pithoj, nuk e di, e kemi pagu 20 eur, prezident dikon e ka ble, amo qëfar vendit ty bedinë dhe kjo me kalëzu, Kështë që ta provojmë, ta manira ere mirë për vjenë. Këtu shkon shia dhe... Po më kërditit me prejkë. Së t'ko këtu faj veç da fina, kuna dy të dina. Nuk e di. A, bol, a më jaftan. Që kena munda, jetu e pa. Më dënë të isë, kërna ta vogël që të bëmë vëtë. Bëllë, bëllë, jaftonë.
E ato si mërë. Kama? Ato. Uha. A dhe në lisa me mërë. Gjetët në shumë me mërë. Kënga? Hajt. Shumë këmë qitë? A tha shumë këmë qitë? Dhe heke. Ai, nu știu ce știu duat. Në fakt, mui mi-o thonë se sa për mua dhe tybe në kisha bli. A, ma, veç ku më dashtë mi-o pritë dëshirën e bulje teme. Më të në të zemë, a fi, a fi. Lidhja ka që e fatë. A, por të gëzua. Oh my god. Di që ku më hinë se va me ta. Ta në plen. Edhe që ta penoj. Një nësaret. Po, ama. Okej. Sko, për faj vesh da fina. Unë jam mazi se bëve janë shumë i tut në plinit. O, të frijera, mytë. O, mytë. Për që të dy një? Së këmë bëve të një? Lebe dy? A, vesh të pëqe sa ma? Po. Së të bëmë si në kofë. O, ka që bëmë. Ha? Që bëmë. Që bëmë? Vedi në i disë në këti bërë përë. Njërë mojë që në këtë në shuarë përë. Pa që ti bërë bërë. Së gjëmë në i mjetë. Si ku bërë në të birat? Birat? Birat. Oh, mi ka kërë që frimë, ma e flukëta. Lugë me ka. Në e gjatë që ka litës. Rë mojës. Ma e që ta. Skop të fajve që da fina. Tu shishe me e tina. Zdi. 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 E kemi vjellë plinin, si që përshifët. Amo. I dudë. Për palacinka. Jeve, për mësht, jo. Ne përshifin ishim. Për palacinka, ma. Këto është në nëzit. A një pështë. Mabe, nëse të tërë shëjtona të biro. Qka për të qeshur, oj Elisa? Qa a thua këshu moj? O goce! Po digjemi ju mo, o! Më bëme ditë momi jem që e këm blje shishën. Se më gënë pëjsh flukë. Të frujera. Ska këtu, a më njërë të ngrej? Mo. A për shetit timin, së shumë tem? Për që s'po dogët, që e rëmëllok, qërë e qërë. Da. Ku kështë të djejt leshë? Rëtla e pak. Shpo më një, që kjo plinë së një e bërë dobro. Shke të cene olla, be? Në shtë bolin? Ja. A së në gjysë, së në kjo. A be që se ma nëjna? Në hajët ma mirë, se bu bom nëjë sështë. Duk da duqket. Batalion të batalion. Sa mi e pëmvizla në highlighti. Po, mu pëmvizla. Ska këtu faj vez da fina. Që flaka një është tina. E shishën e pina. Hajde, vishë. E, që ashtu, hajt, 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 të mes, më po më midik përdo, të një mërë, që të në hajt, këtë e pështi, këtë e pështi, më i dungë, shketë se mërë me qita, nëna, të një se bërë, jo, ta, që
Gabim i. Hai provo. Kishë mujtë veç allan me një alvan. Hai. 1, 2, 3. Ta dim prej tashtit vetëm me një album, se ka boll vëm. Edhe koka molla, pëshë se po e më. Atje e morëm shumë vugla. Ta manë lo banit. Boston sa rrëve. Se po më vrujnë? A nori, se po. Nori. Oh, bo, bo, bo. Here I go, top. Who is it? Daj mamë të. Mamë të nalë të dhejtë kam. Kena më shenë në kompakt. Ma zoni kërimën. Për dhe që pak që sot ahe. Okej, shishën e ndreqëm, shirën e ka perfekt. Vetëm një gabe me kemi e bon që këto kish mujt vetëm me një go, sa mëna i kemi që i dy. Se këtëm të ndoja. Të mëndu që jemi në kafe. Edhe... Shka të është talon me thonë, fëllë me që në keni këqyrë dhe në fund për këto 5 minutët tona. Shqyëmi ndo një video tjetër, mos harani me bo subscribe, like, në ndishtë një, në i komend bukur. Edhe bëna një follow në Instagram, edhe këne i sanë për me thonë. Sanë. Bye! Njëri pra fjollë. Okej, bye! Okej, bye!